Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi të gjithëve. Sot do ju marr me veten në një ditë time, se si do jetë një ditë e imje. Atëherë gjëja e parë që bëj sa po zgjohem, ok, përveç se jam për gjumësh dhe mendoj o Zot sa lodhur jam, me njëherë kujtohem për planet e ditës, shkoj në banjo, ndërkohë që laj dhëmbët. Ndihem shumë mirënjohëse që jam gjallë dhe kam kaq shumë plane të bukura. Kujdesem që më njëherë ta rregulloj krevatin para se të fillojë ajo rrëmuja e ditës, edhe të përgatis një gotë ujë me limon, shumë e rëndësishme që pasi zgjohemi më njëherë të pimë një gotë ujë, por me disa element brenda që ndihmojnë në pastrimin nga toksinat të mëlçisë të organizmit, kështu që limoni është një ndër ata dhe të ndihmon. Para se ta pijoj, besoj e vutur që thjesht shpreha disa mirënjohje për disa sekonda edhe falënderime që jam gjallë dhe që kam mundësi të pik të ujë dhe menjëherë ula që të shkruaj gjërat që më bëjnë të jem mirënjohëse, gjërat që unë i cilësoj të vetja, që ka nevojë për përmirësim, çfarë unë duhet të përmirësoj të vetja ime. Edhe me njëherë sa po shkruaj qëllime dhe gjithçka tjetër, bëj një vizualizim frymarrje, bëj aktivizim zemre dhe pastaj bëj një vizualizim e shikoj, e vizualizoj e imagjinoj veten ashtu siç unë dua, por ja po e shpjegoj tani pak më me detaje. Gjëja e parë që unë bëj është të shpreh mirënjohje, rregulloj krevatin dhe pastaj vi pi një gotë të madhe me ujë me limon. E mbarova dhe atë dhe pastaj thjesht shkruaj ndjesitë e mia, falënderimet edhe qëllimet. Kur them qëllimet, jo planet, qëllimet. Unë jam e gatshme, shembull konkret, unë jam e gatshme të punoj me veten, unë po jetoj një jetë të plot, unë jam e bekuar në jetën time, nuk kam arsye pse të vërtetoj askujt asnjë gjë, konfirmime, të konfirmoj vetes atë çfarë unë vërtet dua të përmirësoj të vetja ime dhe pastaj e mbyll shkrimin dhe bëj një frymarrje në zemër që të aktivizoj zemrën, bëj një falënderim me zemër, bëj dhe një vizualizim të gjatë. Pra, kjo është rutina ime çfarë unë bëj. Tani më njëherë unë shkoj, bë pak make-up dhe filloj programin, por sot është një ditë e veçantë. Ndryshe nga ditët e tjera, sot kemi një rast shumë të veçantë. Do fotografojmë një foto për kopertinën e librit të gatimit, e libri del në shitje ditën e hënë. Dhe sot ne kemi fotografin që do na vinë në shtëpi, do më duhet të gatuaj disa vakte tona të preferuara, të zbukuroj një tavolinë edhe të vishem i bukur-bukur që të tretë dhe të na bëj një foto që të zgjepi foton e kopertinës. Plus që kemi edhe një brainstorming me staffin, do të thotë që do vi dhe era këtu edhe eri, duhet jemi vetëm ne të tre, staffi i akademisë, edhe të japim vetëm ide për projektet e ardhshme, me pak fjalë të shkarkojmë trurin nga ato idetë brillante që ne kemi. Pra është një ditë e ngarkuar, por me zi po pres që ta filloj ditën. Unë e nisa mbar me veten time, dhe do ju marr me vete gjatë gjithë ditës, kështu që shihemi më vonë. Atëherë mendova nëse nuk e bëj tani stërvitjen, duke ditur që do kemi ditë shumë të ngjeshur dhe të ngarkuar, e dija që do ngelej pa bërë. Dhe bëra një aktivizim komplet gjithë trupi, një kardio, edhe disa ushtrime specifikisht për vithet dhe këmbët me peshën e trupit, në kusht e shtëpi e kuptohet për 20 minuta në total, edhe kam kërcyer, jam kënaqur midis ushtrimeve, pse jo? Edhe kam bërë edhe një tendosje muskulare për gjithë trupin, një stretching që më zgjatë diku 5 deri në 10 minuta. Le të themi për 30 minuta bëra aktivitetin fizik, edhe u ndjeva vërtet shumë mirë dhe shumë energjike, po edhe pasi zgjohemi kem një si tendosje muskulare. Edhe pasi bëra stretching nuk e kisha më. Ndjehesha më e lirshme, më elastike, plus që kam kërcyer shumë atë ditë, isha shumë e lumtur se do bëj kopertina e librit të gatimit, edhe kjo gjë më jepte shumë lumturi. Shikoj, aktiviteti fizik ka diçka, nëse ti e lë si opsion që të mendosh hajde më nëse më del koha do e bëj, s'do e bësh kur. Thjesht duhet ti premtosh vetes edhe ta gjesh kohën. Pastaj nuk zgjati shumë, u zgjua dhe vajza, u zgjua rreth orës 6:30. Edhe unë shkova bëra një dush të shpejt, më duhej të bëja make-upin, të besha gati se më vonë nuk do kisha mundësi, po shumë thjesht, kremin mbrojtës të diellit, një kështu make-up, një hije të lehtë për syt, sepse më shumë duhej të besha gati edhe për fotot. E dija që do bëja edhe video gjatë ditës, kështu që
Po shumë thjesht, në përgjithësi unë këto vendos, krem, make-up, një buzëkuq, i kuq, se më keni thënë ju që më shkon shumë, një rimel, një rregullim të vetullave dhe kaq. Do të thënë shumë shumë thjesht, edhe mos të trem njerëzin të njëjtën kohë. Pastaj u zgjua edhe bashkëshorti im i dashur, bashkë me Edin filluam të përgatisnim recetat që do fotografonim, se normalisht duhet një tryezë që të ishte pak a shumë plot, por duhet të përzgjidhim nga një për secilën kategori, edhe përgatitja dhe mëngjesin. Në vërtet jam me zënë duke përgatitur të gjitha gjërat, kam bërë pastat me perime, kemi bërë muffins me tërshër, do bëjmë një salat mikse, por më mori uria dhe mendova që të bëjmë një omelet me vegane, kuptohet me perime dhe avokado. Që recetën e keni te libri gjithashtu, kështu që do ha mëngjesin tim, dhe do i futem përsëri punës me kokë. Pastaj u kujtova që nuk kisha hekurosur këmishat, këmisha e Edit, këmisha ime dhe këmisha e vajzës, kështu që shpejt e shpejt fillova bëra hekurosi dhe kalova të bëja dhe një kontroll fundimisht, ajo tavarinës. Çfarë ne gatuam sot, ato që do përfshihe në foto, vendosu të gatuajmë pasta me perime. Gjëra të thjeshta, por që duken bukur në foto, një miksim fruta të thata, ujë detox dhe shtojmë pak më vonë ujin e ftohtë, muffins me tërshër, salsa për sallatën mix dhe hurma arabie të mbushura. Do të thënë kjo është një drek që ne vendosëm të bëjmë sot dhe kjo do jetë në foton e kopertinës. Ndërkohë po vjen fotografi, po vjen dhe asistentja ime, shkoi ti Mari Edi, ndërkohë vajza ime shtëpinë ka bërë rrëmuj, zhbërdheve të lëmsh, unë duhet ta vesh vajzën, duhet të vishemi vetë, të bëhemi gati të fillojmë. Edhe pse gjithmonë gjërat në rrëmujë sipër i kam bërë nga që me një fëmijë të vogël pritet që do ketë papritur, prapë çdo gjë shkoi shumë mirë, sepse kur je skuadër kjo është e bukura, që me skuadër do ecësh shumë lart dhe do ecësh shumë shpejt. Edhe u kënaqa shumë, e shijova shumë. Tani do ju tregoj pak zonjushën e vogël sa e bukur u bë. Edhe tani jam edhe unë. Dhe zonjusha e madhe. Ja, kështu shumë thjesht, shumë thjesht. Rehat, pastër, bukur. Ko hëngrëm drekën, po ham një snack dhe tani po përpiqem të gjejmë titullin e librit me bashkautorin këtu. Ka lërgoj. Do me thëmë, bas një ditë aq të ngarkuar, të lumtur, të gëzuar, të lodhshme, të njëjtën kohë, vetëmi latsh për mua është ja. Panorea, edhe plus që do dhe vëmëndjen time, po dhe më kisha nevoj për atë, që edhe të festoja fitoren, po ndonjë të kodhe të më hiqë të lodhjen, por pas taj e sa i vinte gjumë dhe... Dollëm nga shtëpia që të se vajzën e zë gjumë i kur japi makinës, kur jemi rrugës, e vendosëm që të asin të gjumë i morëm dhe nga një kafe që ti rezistojmë lodhje, se s'kemi që farë bëjmë, ose gjumë ose kafe, gjumë nuk e kemi luksin, edhe vajzës ju hapën sytë më shumë, ne kafe në pim efekt s'na bën, si da gjimë zgjidhjen tani. Por prap jemi shumë të lumtur, se të hënë libri del në shitje, libri është gati. Mami, ke nxjerr krahët nga ripi? Pse e nxjerr krahët? Nuk është safe, ashtu është rrezik. Këmbi këmb zonjusha. Jam duke përfunduar një libër, një super libër që flet për fuqinë që kemi brenda nesh. Edhe se si mund të shërojmë kancerin, se si mund të shërojmë veten nga gjithçka, nga depresioni, nga ankthi, se si të jetojmë të lirë me pak. Fjalët më kanë ngel 3 kapitujt e fundit dhe dua ta mbyll sot. Por nuk po e gjej kohën. Nuk duhet ta stresoj veten, nuk duhet edhe është mesazh dhe për ju, nuk duhet ta stresoj veten se diçka nuk shkon sipas planit. Sot un planifikova të çesha në orën 6 bashkë me Edin që të bënim gati vendi për fotot e librit të kështu. U çua edhe vajza bashkë me ne. Kjo ishte e papritur për ne. Çfarë do bëjmë? S'kemi çfarë bëjmë, do e përballojmë ditën me zor, me sforcim. Tani nuk e dim ku do shkojmë tani. Në shtëpi? Tani nuk dim çfarë do bëjmë, se duam që ta vëmë në gjumë. Tani po vajtë në shtëpi vajza mërzitet. Do mendojmë diçka, diçka do bëjmë me sigurisht që do e bëjmë bashkë, do ju marrim me vete edhe ju. Çfarëdo që ti jemi duke bër. Kafe në pim, kemi ngrënë mëngjesin, kemi ngrënë drekën, kemi pirë ujë mjaftueshëm, jemi okay nga kjo anë, vajza ka ngrënë. What else? Kto. Do shihemi më tej, të shikojmë çfarë do bëjmë. Atëherë, ulëm në një lokal që ka shumë këndshëm këtë diellin, që ka lodra për fëmijë dhe panorea po loz aty. Edhe do porosisim dhe një pije diçka. Edhe thjesht të qetësohemi, meritojmë të relaksohemi sa do pak, nuk është vetëm çdo ditë jetë super produktive. Kështu që do ju marr me vetë edhe më vonë. Sapo kam ardhur në shtëpi, që nga hera e fundit që folëm bashkë ndinjëm goxha gjatë aty te kafja. Sepse po diskutonin për kopertinë, derisa përfundoi kopertina e librit, edhe titullin, në titullin çdo gjë me detaje.
Ka qenë një super ditë e ngarkuar, besoj nga fytyra ime duke se sa lodhshme ka qenë, shumë ngarkesë. Por në të njëjtën kohë edhe shumë lumturi edhe krenari sepse para 6 muajsh ishte momenti i parë që ne planifikuam recetat dhe pas 6 muajsh sot ne po e mbyllim. Por e dini çfarë është më e veçanta? Se sot që unë do hedh këtë video, sot unë bësh 2 vite që kur kam postuar videon time të parë në Instagram, janë kaq shumë rastësi që nuk ndodha asgjë rastësisht, që ndodhi në këtë ditë. Jam shumë krenare me veten, jam shumë e lumtur që nuk hoqa dorë, edhe u kapa fort mbas ëndrave të mia, sepse ne asnjëherë nuk kemi nga ta dim se ku do na çojnë ëndrat. Nuk është video kjo për zhvillim personal, është më shumë për pjesën e një vlog për ditën time, si e kalova unë ditën. Kjo ishte një ditë e veçantë, nuk është një ditë e zakonshme që t'ju tregoj se si e kaloj unë ditën. Megjithatë e kuptua të rutinën time të mëngjesit, e cila ndryshon në shtator. Fund shtatori, fillim tetori që fillon dhe periudha e virozave ndryshon, filloj marr suplementet, vitaminat dhe çdo gjë tjetër, por do e bëj një vlog tjetër, momenti që jam në një ditë pune, jo në një ditë pushimi si sot, në një ditë veçantë. Pas mëngjesit sigurom të bëj pak aktivitet fizik, shkrim vizualizim, frymarrje, mirënjohje me patjetër, sa më shumë hidratim, ujë me limon që e pi në mëngjes. Ha mëngjesin tim, rregulloj pak shtëpinë, kaloj kohë me vajzën, puna, biznesi, edhe sa më shumë dashuri me njerëzit, sa më shumë dashuri për veten time. Dhe kështu dua ta mbyll këtë vlog. Kjo ishte dita ime. Ushqimet që unë konsumova ju i pat, edhe për darkë të konsumoj sallatën që ngeli nga dreka, nuk kam dërmë të gatuaj diçka tjetër. Ju uroj sa më shumë dashuri, lumturi, qetësi shpirtërore, edhe vërtet të besoni të ëndrat tuaja. Nëse frymëzohesh me këtë video, mund ta ndash me një nga mikeshat e tua, ose me personat që thonë ndonjëherë nuk shtyhet, tregoj kanalin tim në YouTube se po shkojnë 300 video, kështu që ka për të parë 300 video, sikur të shikoj një video në ditë, imagjino për një vit ka me çfarë ta shty. Ju përqafoj të gjithë dhe faleminderit nga zemra për gjithë mbështetjen tuaj këtu në YouTube. Ka shumë nga ju që më komentojnë, më bëjnë like, ja vërtet mirënjohëse. Ndoshta nuk ju njoh, po me zemrën mbyllsut dhe them, atyre njerëzve special, specifikisht që më bëjnë zemra dhe okej, edhe më komentojnë dhe më bëjnë like në YouTube, unë ju dërgoj shumë dashuri. Ju përqafoj.